Lita, pra kemi, është një ngjarje që duket sikur po vishet me mister, sepse ka deklarata kontradiktore. Pra dhe i babai Luis Meches edhe vet i mituri ka deklaruar që ka patur dhe person tjetër që më ka sulmuar, madje kërkon edhe një akt ekspertimi të dytë, ekspertizë mjeko-ligjore për të parë plagën që ka në shpatull, sepse pretendohet që është sulmuar nga dy thika të ndryshme, pra një thikë më e madhe që është ajo e Marios dhe një tjetër më e vogël që është e këtij personi të dytë, ndërkohë që policia thotë nuk ka një person të dytë, edhe pse dokumenti i publikuar po nga Review, po nga Joni Dasheu, që ishte një dokument i OPG-s, i përmend emra që ka përmendur vetë Jati. Çfarë të reja është ka pra? Ai është marrë një dëshmi, ai është bërë një akt ekspertimi i dytë të miturit ose një akt ekspertimi i parë qoftë dhe për plagën apo jo? Pra çfarë të reja është ka në këtë ngjarje që duket sikur po vishet me mister, që në fakt do të ishte shumë e thjeshtë për të zbardhur. Mendoj që ngjarja duhet marrë seriozisht sepse deri më sot deklarimet e fëmijës dhe të babait të tij nuk janë përgjigjëshuar nga askush. Pra që aty ka pasur edhe një person tjetër që ka goditur. Nuk mendoj që fëmia po gënjen. Po. Në këtë rast, sepse ai ka katër thika, një e ka afër zemrës, një në shpatull, një në bark, pra është katër thika, po që vijnë nga e njëjta thik apo nga thika të ndryshme. Kjo nuk dokumentohet nëse ne nuk kemi pamjet filmike dhe një hetim tërësor. Okay. Por çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ngjarja kishte disa ditë që përvijoi. Pra kishin zënka, kishin fjalë etj etj dhe nuk përjashtohet që edhe ky sulmuesi, ky djali tjetër mund të ketë thirrur të tjerë në ndihmë dhe i ka thirrur, më sa ka dalë për të bërë sherrin. Sot mendoje që të kishte një marrje në pyetje të fëmijës dhe të babait nga ana e prokurorit. Deri në orën 4 mbasdite nuk kishte deri në orën 4 mbasdite të ditës së sotme nuk është nuk kishte njëri në spital dhe po e prisin prokurorin sepse një gazetar ishte në incognito, po e them tani. Incognito për ta kuptuar publiku. Ishte, si themi, futur në spital për të kuptuar më shumë për situatën dhe ka qenë dëshmitar edhe ngjarjeve edhe pak të rënda nga personeli spitalor. Pse pak të rënda? Mund që i bënë presion në fëmijës dhe prindërve që mos të flasin me mediat dhe pra ja, i është bërë presion edhe fëmijës edhe prindërve që mos të flasin me mediat. Edhe mjekët i kanë bërë këtë presion? Personel shëndetësor. Personel që mos të flasin sepse mund të rëndohen gjendja e tjerë dhe ata janë të friksuar. Dhe po ç'është gjithë ky presion që i bëhet? Nuk e di, pra prandaj them që duhet marrë seriozisht, ajo duhet të ishte marrë seriozisht në qysh në fillimet e asaj zënke, sepse nuk është marrë seriozisht, aty kemi disa dështime në zinxhirin e oficerit sigurisë, të drejtorisë së shkollës, mësuesit kujdestar, të perimetrit të jashtëm ku ka ndodhur. Dhe të prokurorisë që zhvillon hetimet. Po prokuroria është në fundi tani që po merret me këtë çështje, pra nuk domethënë do ta marrë seriozisht, sepse edhe tek dokumenti OPG-s që ju that, thuhet që aty ka pasur edhe persona të tjerë. Po, janë disa emra. Sa të përfshirë kanë qenë ngjarje, kjo duhet vërtetuar. Por ne kemi dëshmi edhe të shoferëve të atyre furgonave që marrin fëmijët, që aty ka pasur edhe njerëz të rritur, adult që kanë folur me fjalë të pista kundrejt tyre fëmijëve. E thonë dhe djali, një pra ka pasur persona të tjerë. Një adult më ka ngritur. Kjo duhet hetuar me thellësi sepse duke marrë këtë model ne mund të kuptojmë shumë gjëra dhe fakti që Ministria e Arsimit fshihet si struci, nuk marrë asnjë përgjegjësi për këtë dështimin e paketës së sigurisë. Policia nxiton thotë ka dezinformacion, nuk ka dezinformacion. Nuk ka fare dezinformacion, sepse gazetarët janë aty për të treguar një ngjarje. Sigurisht, është detyra medias për të zbardhur dhe për një super punë që sa kanë bërë dot sepse askush nuk ka shkuar për ta marrë pyetjet e djalin se si është e vërteta e kësaj gjë. Sa ai fëmia tjetër e ka ruajtur Zoti, ka katër thika, kupton? Pra, këto gjëra mund të kishim dy viktima që do ishte edhe më rënd. Dhe më fatale si ngjarje. Tani ne kemi në gjitha shkollat po zbulojmë se kemi fëmijë me thika. Do të thonë me doreza hekuri, me shkopa, me etj. Pra kjo është bërë një model në shkollat e mesme apo ato 9 vjeçare. Duhet të marrë një farë mase parandaluese dhe mësuesit e oficerëve të sigurisë duhet të kenë një projeksion të lartë rreziku, sepse kam thënë